një orë në këmbë. Na jem 7 vlozën, po dojnë na minëresh 7 shpia, ta kushëret jenë ka 5 vlozën, po dojnë minëresh dhe këta, e për që kanë ndërprej këtu nuk e di. Na hidiset rruga, nas mundu me orë me ndërtu kërgjë, se s'kembe që aqurë materialin me punu as me ndërtu shpia, s'kërgjë s'kërgjë s'kërgjë. Për t'ja mundësuar rikëtimin në atë dhe, Kurti ka një kërkes për institucionet. I këshalu të qeveris, kush e ka këtë detyre për në nërështë dhe neve që rrugë më së në alonë për 1 km² pshelë. Tuhet pe që tuhet, me morë sene në dore, me jetë s'ka më shku atje. Goti një orbona me shku konë që me sene ranë, nuk mund është me jetë shpetë. Jo vetëm kjo lagje, por edhe një tjetër e ka pothuaj se të njëtjen problem. A ne i kërkosh se kanë ndërtu rrugën. Nuk jo me ndërtu temën, për që është me meritua me ndërtu e meritan ma ola islami, e ta me selasit mësë me ilon pa rrugë, një patë e tyle përdojnë me andre shkullën. Të shtatë ka kontaktuar me komunën e Mitrovicës e Jugut lidhur me këtë projekt, nga kjo institucion thanë se në këtë rrugë kanë intervenuar në fillim të vitit e më pas është marrë në menaxhim nga Ministria e Infrastrukturës. Ese kam pranuar kërkes nga qytetarët për rregullimin e kësaj pjese rrugore e konfirmoi edhe zëvendës ministri i Ministrisë e Infrastrukturës Hysen Durmishi. Është parapane me undërtu rruga deri te shkolla, edhe rrugicat në lagje, sigurisht e kanë marrë parasysh rrugicat e lagjeve ku janë të jetu banorët. Ne kom pas një kërkes për prej dy lagjeve që mi shtrua dhe ato tash të shumë i mundësi ta kemi një tja si mundësi do të me po. Nuk mund të them as po as jo do të me po, a kemi hapësirë brenda kontratës me i bo dhe ato rrugica. Nga kjo institucion bënde ditur se do të ashqyrtojnë këtë kërkes e me pas do të vendosin nëse duhet të hapet të tender i ri apo jo. Besim në Mitrovicën e Jugut, për flasim për spitalin e këti qyteti. Aktualisht në këtë qendër mjekësore është improvizuar një dhomë në Bodrum për t'i ofruar shërbimet e nevojshme pacientëve me dializ. Kjo u bë sepse objekti hemodializës është ngarkuar me numër të madh të pacientëve. Kjo dhomë u mobilizua vetëm për ta. Pacientët me dializ tash një kohë trajtimin mjekësore marrin në këtë hapësirë të improvizuar në spitalin e Mitrovicës. Edhe pse kjo objekt ende nuk u përfundua tërsisht, po drumi po mbetet zgjidhja e tyre vetme. Në kohën kur kjo objekt është i mingarkuar me pacienta, këta të fundit janë të detyruar që shërbimet i marrin në podrumin e këtij spitali. Donse këto kushte nuk janë të favorshme, pacientët ndihen të kënaqur me trajtimin që kanë nga stafi që punon në këtë qendër mjekësore. Kam filluar dializën këtu në Mitrovicë, më herët kam qenë në Prishtinë dikon një javë. Kom fillu këtu, unë shumë jam i kënaqur me staf, shumë jam i kënaqur me pastërti, shumë jam i kënaqur me gjitha senet. E në krahasim me komunat e tjera, dikush prej tyre ka një kritik të vogël. Sa komunit në drejt nuk është gjendje keqe tash, shtë cilë përgjësi e mirë, asim e spitalet tjetra është pak spital më i vjetër. Ndërkaq, televizionu mundua të marrë një përgjigje nga drejtoria e spitalit dhe komune Mitrovicës e Jugot, se është bërë ndonjë kërkes për përmirësimin e kushteve të spitalit, por me gjitha të këta nuk u prononcuan. Ndërsa të klapjanat mund të ndikoj negativisht ulja e bugjetit që ndahet në për komuna. Numri i banorëve të Podujevës sipas regjistrimit të popullsisë ka rënë për 17.000, e dhënë kjo që ndikon në financa. Megjithatë, kryetari Bulliqi është i pashqetësuar, ndërsa nga opozita thonë se edhe ashtu qeverisja aktuale nuk ka arritur të shpenzojë buxhetin aktual në mungesë të projekteve. Konsiderohet një ndër komunat me sipërfaqen më të madhe në Kosovë. Por me regjistrimin e fundit të popullsisë në vend, Podujeva rezultoi me rreth 17.000 banor më pak. Nga rreth 88.000 sa kishte në vitin 2011, tani ajo ka parafërsisht 71.000 banor. Si pasoj, edhe buxheti që do të ndahet për të do të jetë më i ulët për mbi 1 milion euro. Por kjo s'po konsiderohet problematike nga përgjegjësit e kësaj komune. Nuk presim që do të ketë një ndonjë ndikim në zvoglimin e buxhetit për komunën e Podujevës. Ajo që mundet me ndiku është
rritja e buxhetit që po ndodh për çdo vit nga ana e qeverisë së Kosovës për komuna, komunën e Budejës, kjo rritje ta ndikoj më pak si sa mund të ndikoj një komunë tjetër. E ai që është në menaxhim të gjitha mjeteve financiare, kryetari i komunës Shpejtim Bulliqi, thotë se dallimi në mjetet e ardhshme nuk do të përbëj problem. Besoj që ka marrë një lloj balance në kuptimin buxhetor dhe ndarjes buxhetore në për komuna, për arsye se vetë fakti i zbritjes numrit banorëve në shumicën e komunave, me disa përjashtime të vogla, dhe rritja e buxhetit total të Kosovës, kjo besoj që prapë erun një situatë të barazpeshës. I pari i Podujevës tregoi nëse ulja e numrit të banorëve do të ndikojë edhe në numrin e të punësuarve në institucione. Të arsimi, për shembull, kemi një zvoglim të numrit të nxënësve në ciklin e lartë, por kemi një rritje të numrit të nxënësve në qerdhe dhe në parashkollor. Në farforme, hjeket prej këti sektori, por rritet në sektorin tjetër. Përkundër kësaj që thonë nga drejtuesit e komunës, opozita ka disa fjalë për buxhetin i cili sipas tyre nuk po shfrytëzohet maksimalisht. Te komuna Budejevës nuk është e vërejtë shumë, pasi çdo vit kemi rreth 2-3 milion euro suficit. Tani mbulon çat pjesën e dështimit tyre edhe ulja e grantit qeveritar. Komuna e Podujevës deri në fund të vitit po parashikon të nisë edhe projekte infrastrukturore në vlera që kapin miliona euro. Punimet po shkojnë drejt fundit në projektin për zgjerimin dhe rregullimin e shtratit të lumit Ibër. Punët në të nesën u premtuan të përfundojnë sa ishte kryetar Agim Bahtiri, megjithatë një gjë e tillë nuk u jetësua në tërsi as në qeverisjen e Bedri Hamzës. Filluar në vitin e kaluar, për dy lumejt. Prej kur ky ishte kryetar, zotimi për rregullimin dhe zgjerimin e lumit Ibër në Mitrovicë u dëgjua shpesh. Ka ngaluar 5 vite, por punimet ende nuk janë kryer në tërsi. Megjithatë, për banorët ky projekt i lëmpezull nuk paraqet fare problem. Jemi të lumtur me projektin që është në përfundim e sipër. Nuk ka arsye për shqetësim se gati është në përfundim. Ashtu si se ne dalim këtu çdo ditë me shëtit, edhe vërejtë që kanë punuar intenzivisht edhe janë ofër për fundimit të punve. Tardimni, që ka lidhje e punë, e krynë, kur që ka parë dhe krynë? Nga Drejtoria e Shërbimeve Publike thonë se ky projekt është në përfundim e sipër. Kemi filluar me rregullimin e shtratit të lumit Ibër vitin e kaluar. Projekti është në fazën e fundit të punimeve, presen që shumë shpejt të përfundojnë. Por kështu nuk mendojnë nga opozita. Si pas tyre, qeveria aktuale i ka ndërprerë këto punime. Dhe në të kohë, ka qenë edhe një vetë, ka qenë nuk përfëndu, ka të përfëndu edhe të rëvullë, po me orë për shtetë të qeverijës tjetër, atë e kjo në gjeqë, ata e ndërprerë atë projekt, edhe për një shpollje ferije. Ky projekt ka qenë i parapar të bashkon të dy pjesët e qytetit të Mitrovicës së bashku me liçenin akumulues. Edhe ura kryesore mbi lumin Ibër synon të lidh dy pjesë që banohen me etni të ndryshme. Hapja e urës së Ibrit u diskutua më shumë se kur muajve të fundit. Por sipas një ambasadori të huaj në vendin tonë, tashmë Bashkimi Evropian nuk ka kohë të diskutohet kjo temë. Diskutimet mbi urën e Ibrit nuk kanë fund. Por kjo duket se nuk është prioritet për Bashkimin Evropian. Madje sipas ambasadorit suedez në Kosovë, Jonas Westerlund, BE nuk ka fare kohë për diskutime rreth kësaj çështje. Koha është që të fokusohemi tek agresioni rus mbi Ukrainën. Pra, këtu duhet të jetë fokusi dhe nuk ka kohë për diskutime rreth urës në këtë moment. Duhet të diskutojmë për dialogun dhe normalizimin e marrëdhënieve dhe duhet të diskutojmë si mund të ndihmojmë Ukrainën. Megjithëse mbështet hapjen e urës, Westerlund ka thënë se vendimet duhet të merren në kohën e duhur për të pasur rezultate më të mira.
Në gjuhën kreke është një fjalë kairos, që do të thotë se duhet të marrësh një vendim në momentin e dur për të pasur rezultatet më të mira të mundshme. Nuk më merr mendja se kemi kairos momentalisht. Ura duhet të hapet, besoj që të gjithë pajtohemi për këtë. Pyetja është kur dhe si. Në pikpamjen time duhet të bëhet në përputhje me konsultimet të popullsisë në dy anët e lumit dhe komunitetit ndërkombëtar. Sipas diplomatit suedez, Kosova duhet të fokusohet në zhvillimin ekonomik dhe thellimin e bashkëpunimit me Suedin. Ka disa kompani suedeze që kanë ardhur në Kosovë, një shumë e madhe madje. Kohëve të fundit që kanë nisur biznesin e saj këtu është Sigma. Kemi edhe kompaninë suedeze të telekomit, Ericsson, që ka themeluar një qendër kërkimi dhe zhvillimi. Ka edhe shumë kompani teknologjike dhe nga ato që merren me inteligjencën artificiale, të interesuara nga Suedia. Prandaj patjetër që duhet të fokusohemi për të arritur tregtin mes vendeve tona. Westerlund nuk i komentoi paralajmërimet e zëdhënësit të BE-s Peter Stanos, se sanksionet ndaj Kosovës mund të ashpërsohen. Mas a përmendi edhe emisari Gjerman për Balkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin, kur foli për refuzimin nga ana e qeverisë së Kosovës që të heqë pengesat për mallrat sërbe. Madje në një paraqitje për televizionin publik, Sarrazin konfirmoi se Kosova mund të mos pranoj ftesë për pjesëmarrje në samitin e Berlinit. Në vizitën e fundit në Kosovë, pak tregoi për diskutimet që bëri këtu. Emisari i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin, shumë i ashpër, më konkret dhe me kërkesat të qarta, ju drejtua qeverisë në një intervistë të premtën për transmetuesin publik. Politikani Gjerman me këtë i referohet domosdoshmërisë që Kosova ta siguroj një treg të përbashkët rajonal, për ndryshe do të riaktualizohet çështja e Ballkanit të hapur. Nëse ky samit nuk mbahet, nëse nuk sigurohet tregu i përbashkët rajonal dhe plani i madh i Komisionit Evropian që të ketë sukses dhe një gur themel i kësaj do të jetë samiti me 14 të tur në Berlin. Sigurisht që menjëherë vjen Ballkani i hapur. Pra, Ballkani i hapur është krijuar për të anashkaluar Kosovën. Ne kemi filluar të punojmë ashtu që Kosova të jetë në të njëjtën tryezë, me të njëjtat të drejta, me të njëjtin nivel si të tjerët. Emisari Gjerman thot se Gjermania e don Kosovën në tryezën e diskutimeve në procesin e Berlinit, por nëse kjo e fundit refuzon heqjen e masave për ndalesat e mallrave, do të përballet me pasoja të rënda. Isha në Bruxelles dhe disa njerëz po më thoshin se nëse Kosova bllokon CEFTA-n, do të jetë shumë e vështirë që ti bashkangjitet pastaj plani të rritjes dhe qasjes në tregun e BE-s. Pasojat pra mund të jenë për popullin dhe për qytetarët. Pra thjesht mund ta bllokoni veten, nuk mund t'i bllokoni të tjerët. Por kjo nuk është goditje kundër Kosovës, por është nevojë urgjente për të ecur tutje në këtë bashkëpunim rajonal. Ai ka thënë se pjesëmarrja e Kosovës në samit është e rëndësishme për të garantuar që vendi të ketë të drejta të barabarta në tryezën e bisedimeve. Gjermanisë, por edhe aliatëve të tjerë, ju ka kërkuar reagim ministrja e jashtme. Kryediplomatja e Kosovës, Donika Gërvala, u ka bërë thirrje ndërkombëtarve që të dënojnë me gjuhë të qartë dhe qëndrime të vendosura sjelljen dhe gjuhën agresive dhe armiqësore të presidentit të Serbisë, Aleksandar Vučić, duke ju referuar konferencës së djeshme të tij. Si pasaj, synimi Vučić është pengemi normalizimit të marrëdhënieve mes Republikës së Kosovës dhe Serbisë. Mbajtja e gjallë tensioneve në rajon dhe pengimi proceseve integruese. Deklarata e tij përkinse shpalljen si të paligjshme të të gjitha organeve të institucioneve në Kosovë është përpjekje e dëshpëruar për të sabotuar pavarësinë e Kosovës. Synimi është pengimi normalizimit të marrëdhënieve mes Republikës së Kosovës dhe Serbisë. Mbajtja gjallë e tensioneve në rajon, pengimi proceseve integruese në sinkron të plot dhe me interesat e Rusisë, ka shkruar tutje Gërvala në platformën X. Edhe kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradina, i ka reaguar për çështjen e njëjtë, duke thënë se kërkesat e Vučić janë veç vazhdimësi e luftës së tij kundër Kosovës. Jo veç në Prishtinë, reagime për kërkesat e kërcënimet e Vučićit erdhën edhe nga Britania e Madhe. Deputetja e Britanisë së Madhe, Alicia Kearns, e cila është një përkrasje e patundur e Kosovës, ka kërkuar nga qeveria e Mbretërisë së Bashkuar që pas prononcimit të djeshëm të Vučićit të fokusohet urgjentisht në Ballkan.
Pothuaj se një vit nga sulmi i Banjskës ende nuk ka drejtësi dhe përkundër pjesëmarrjes së shtetit sërb ende nuk ka sanksione nga BE-ja, vetëm marrëveshje për litium dhe avion, shkruan deputetja angleze. Kërns thot se presidenti sërb po sillet sikur Putini dhe po bën plane për aneksimin e veriut të Kosovës, mirë po thekson se Kosova është shtet sovran. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić po ashtu njoftoi se kanë nënshkruar marrëveshjen për shërbimin e rregullt ushtarak për 75 ditë dhe tha se do që të besoj se qeveria e Serbisë do ta miratoj këtë vendim. Për këtë ka reaguar kryetaria komunës së Preshevës Ardita Sinani, e cila tha se shërbimi ushtarak i detyrueshëm në Serbi rrezikon paqen dhe sigurinë në rajon. Kanë kaluar pothuajse 30 vite nga shpërbërja e Jugosllavisë, por shqiptarët e Luginës së Preshevës ende mbetën të cënueshëm nga politika diskriminuese të Beogradit. Në vitet e 90-ta, kur regjimi i Miloševićit synonte shtypjen dhe përndjekjen e shqiptarëve, të rinë tan u detyruan të largoheshin masivisht për të shpëtuar shërbimet ushtarak dhe represionit. Sot, historia rrezikon të përsëritet. Rikthimi i shërbimit ushtarak të detyrueshëm do të çojë sërish në shpërngulje masive të të rinjve shqiptar nga Lugina e Preshevës. Djem tan, sa po mbushin 18 vjeç, detyruan të largohen për të mos shërbyer në një ushtri që nuk i përfaqëson ata, në një shtet që vazhdimisht i diskriminon, ka shkruar Sinani. Departamenti Amerikan i Shtetit ka reaguar për një çështje tjetër që prej Kosovën dhe Serbinë. Dashi ka shprehur qëndrimin se inkurajojnë respektimin e procesit gjyqësor dhe të sundimit të ligjit, pasi Kosova ngriti akt akuzë lidhur me sulmin e 24 shtatorit të Banjskës të Zveçanit. Sa i përket akt akuzës së Kosovës, ne inkurajojmë për respektimin e procesit gjyqësor dhe të sundimit të ligjit dhe për durim, teksa ky rast i ndërlidhur procedohet në gjykata. SBE-ja vazhdon të mbështesë fuqishëm sundimin e ligjit, drejtësinë e barabartë dhe qeverisjen e mirë në Kosovë, tha një zëdhënës i Departamentit Amerikan të Shtetit për Radio Evropa e Lirë. Nga dashi thanë se presin që Serbia të kërkoj përgjegjësi të plot për personat e përfshirë në sulmin e shtatorit të vitit të kaluar. Pikërisht SBA-t kanë paralajmëruar edhe ndërprerje të bashkëpunimit të tyre me policinë e Kosovës si shkak i aksioneve të qeverisë në veri të vendit pa koordinim me ndërkombëtarët. Sipas ish drejtorit të policisë së Kosovës, tash deputetit Rashid Çalajt, policët e Kosovës më nuk po trajnohen nga FBI-ja. Kosovës duhet të punoj e pavarur ka aspekte operacional, ashtu që përstakton edhe ligji policisë, dhe po ashtu policia Kosovës të mbështetet sa më shumë edhe me buxhet, po edhe me përkraje nga qeveria, po edhe nga populli i Kosovës. Pra, asnjë parti politike, askush, asnjë politikan, pavarësisht a është i pozitës apo opozitës, nuk duhet të ketë tendencat përzihes në punët operacionale të policisë Kosovës. Mund të them që policia e Kosovës veç është sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me qenë se ka vite që askush më nuk shkon në trajnimin e FBI, me sa kam informate e ndalë edhe trajnimin që në Marshall në Gjermani e kështu me radhë, prandaj këto janë masat që atë janë duke marrë fatkeqësisht ndaj policisë Kosovës. Kritika për qeverisjen e Kurtit, por në fushën e ekonomisë, ka dhënë edhe pararësi i tij ish kryeministri Abdullah Hoti. A i thekson se nuk ka parë asnjë investim kapitali përfunduar nga qeveria udhëhequr nga Albin Kurti dhe se sipas tij projektet ka nisur nga qeveritë e kaluara. Për të shpenzu, edhe në paga, edhe me subvencion, edhe investime kapitali, pa e që ka ndodhë është shkatërim shumë i madhë, përketësim shumë i madhë i strukturës e bugjetit, për këtë zvoglu investimet kapitali, nga 22-23% të bugjetit total në rrëth 11% se për këtë investimeve kapitalet e nivellu qëndërur, duke rritë subvencion nga rrëth 30-32% të bugjetit total kanë shku në 40 sa
1%. Me këtë strukturë të buxhetit që kemi parë gjatë këtij mandati, nuk ka zhvillim. Nuk ka mbijetesë. Sepse mbijetesë fokuse për këtë konsumit tek familjet do të kishte nëse do indeksoheshin pagat. Do indeksoheshin pensionet, ndihmat sociale, subvencionet që japin bujt. Gjykata themelore në Prishtinë ka marrë vendim me të cilin ka aprovuar marrëveshjen e lidhur në qendrën e ndërmjetësimit në mes zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi dhe deputetëve Hajdar Beqa, Bekim Haxhiu dhe Mërgim Lushtaku, me të dëmtuarin Hekuran Murati për përleshjen e ndodhur me 13 korrik 2023 në kuvendin e Kosovës. Vendimi është marrë më 2 shtator 2024 për mes të cilit gjykata po ashtu ka hedhur poshtë akt akuzën ndaj Bislimit, Beqës, Lushtakut e Haxhiut dhe ka pushuar procedurën penale ndaj tyre. Nuk dihet nëse këta që u përplasën fizikisht do të jenë pra pjesë e parlamentit. Kë do ta vendosin votuesit me syre dhe ata që i takojnë diasporës. Që nga 29 gushti për KQZ hapi periudhën për regjistrimin e votuesve jashtë Kosovës, 2700 persona kanë aplikuar për të regjistruar për të votuar qoftë fizikisht në ndonjërën nga përfaqësimet diplomatike apo përmes postës. Vota e tyre në zgjedhjet e fundit pati rëndësinë e saj. Mërgjimtare do të jenë votues sërisht, por që fillimisht do të duhej të regjistrohen online. Prej 29 gushtit, 2700 persona kanë aplikuar për të regjistruar për të votuar, qoftë fizikisht në ndonjërën nga përfaqësit diplomatike apo përmes postës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka pranuar 2700 kërkesa për të regjistruar si votues jashtë Kosovës, prej të cilave janë aprovuar 2.422, dërsa 258 të tjera janë refuzuar. Forma më e kërkuar e aplikantëve për të votuar duke të jetë votimi përmes postës. 226 të tjerë janë regjistruar për të dërguar pakon me fletë votim në kutinë postare të KSZ-s në Kosovë dhe si pas të dhënave, 1.212 të tjerë, pra shtetas të Kosovës janë regjistruar për të dërguar pakon me fletë votim në kutinë postare jashtë Kosovës. Aplikimi për regjistrim mund të bëhet përmes platformës elektronike diaspora.kqz.kës.org ose përmes postës në kutinë postare të KQZ-s. Trafiku urban ka njoftuar kryeqytetasit se të hënën mund të udhtojnë me autobus urban pa pagesë dhe bicikletat. Ndërsa për bicikleta në njoftim thuhet se duhet të regjistrohen aplikacionin dhe më pas të përdorin pa pagesë gjithë ditën. Gjithashtu, pasi të regjistroheni në aplikacionin Next Bike me vlerën prej 5 eurosh, po a ditë mund të përdorni bicikletat publike pa pagesë gjatë gjithë ditës, thuhet në njoftim. Kjo fushat po bëhet në kuadër të javës evropiane të mobilitetit. Institucioni privat i arsimit të lartë UBT këtë shtunë ka organizuar ceremoninë për ditën më të rëndësishme të studentëve atë gradimit. Rreth 1000 të rinj që kryen studimet në fusha të ndryshme akademike, diplomuan duke përmbyllur kapitullin e studimeve. Në ceremoninë e parë diplomuan vetëm rreth 20 student, por vite pas nga institucioni i arsimit të lartë UBT po diplomojnë mbi 1000 student nga fusha të ndryshme akademike. Të gjithë këta të rinj e të reja po presnin me padurim që të merrnin certifikatat e tyre në ditën më të rëndësishme për ta. Fillimisht rëndësinë kësaj dite u arikujtoi presidenti i kolegjit Edmond Hajrizi. Natyrisht do të përballemi me situata të papritura, me ndryshime të shpejta dhe me kërkesa të reja, por un jam shumë i bindur se ju jeni të përgatitur tani për gjithçka që do të vijë. Ju keni aftësinë të përballoni çdo sfidë, të kapërceni çdo pengesë dhe të shfrytëzoni çdo mundësi. Për studentët e diplomuar fjalë patën edhe profesorët e stafit akademik. Është privilegj i madh për mua
të jem këtu sot dhe të lëvras para jush në këtë ditë kaq të veçantë juaj. Para se gjithash dua t'ju përgëzoj për punën, për kushtimin që keni treguar për të arritur këtë ditë. Jam në fund angazhimi, sakrifica, bindje dhe pasioni juaj u shpërblyen. Pasi fjalimet përfunduan, studentët shijuan dy pika muzikore nga artistët e rinj që po dalin nga UBT. Në këtë ceremoni gradimi, të shtunën nuk munguan as studentët e dalluar, të cilët patën vetëm fjalë të mira për institucionin ku kryen studimet. Këtu arrita që së pari të gjej versionin më të mirë të vetes time dhe së dyti algoritmin drejt suksesit. Është një moment krenarie dhe gëzime, dhe një moment reflektimi për rrugtimin që keni kaluar së bashku. Radha i erdhi edhe momenteve më të rëndësishme të ditës. Këta një zëri than edhe betimin e studentit. Me moralin e lartë, regulat. Më pas, se cilin nga ta u thirë për të marrë certifikatat nga dekanët e fakulteteve e presidenti Hajrizi. Si çdoherë, në fund të ceremonisë nisi edhe numrimi mbrapsht, kështu duke përmbyllur këtë kapitull të tyre me hedhjen e kapeleve. Shikues të nderuar, me këtë lajm po e përmbyllëm edhe këtë edicion informativ të mbrëmjes. Ju rikujtoj që të rijat e fundit vazhdimisht në Korali, gjeni dhe në portalin gazeta express.com. Unë ju falenderoj për vëmendje, deri në edicionet e ardhshme, mirëmbëçit.